Gjokutaj, jemi futur të detajet. Në vetëm, ideja është më dëgjo pak me vëmendje, të flasim për interes të konsumatorit, jo për të paragjykuar sektorin. A vlen realisht ajo që blejmë? Nuk është për paragjykim sektorit, po sektorit i paguam detyrimet e tij, më një pas i paguam tarifat traktora që në momentin që prezanton projektin për lejen dërtimi, pastaj për zhvillimi dhe pastaj për shfrytëzimi. Natyrisht që bashkia dhe pushteti qendror, Ministria për Katëse, licencon supervizorët për katës të cilët verifikojnë dhe si është zbatuar në praktik çdo element i materialeve që përbëjnë koston e pallatit apo të banesave në përgjithësi. Dhe natyrisht që neve kemi parë shumë raste, qoftë si individ, qoftë nga media investigative, qoftë nga analiza që bëhen, që nuk rezulton që zbatojnë në praktik realisht ato që janë të shkruara në preventiva për kace, për arsye se dalin në kostët pa parashikuara, mos të arrojmë pjesën e korupcionit i cili unë këmgull dhe është i detyruar të ndiqet këtë lloj procedure, dhe natyrisht që të gjithë ndërtuesit që dojnë të pjesa e cilësisë materiale, dhe këtë kemi promovuar që nga muasi i individ, momentin që blej një apartament, dhe gjithë të tjerë të cilët në momentin e fundit që tash në këto sistemet ka po që janë futur, natyrisht që përdoren elementet të tila të lira, për mos klasën për mos marjen e masaj për shkallët që dojnë tjerë për kundra zjarën e kostët të tjera shtesë të cilat e nashkallojnë bashkë të fikse të zjarën në rrasën me që kemi zjarën në sistem tani. Që nuk është një problem... Zjarin se zjarin atestoj i cilsin, dhe me që asë e kishim dëgjuar do njëherë që mund të cedoj të fasada, të termoizolimi. Funksionet nuk dhe të presin sa të ndodhi pat pjesin që ishte rafi të mërmeti dhe në durës pati do qa probleme që përsa e përket edhe pjesës teknike të ndërtimeve dhe dëmi u vlerësuar dhe 1 miliard euro dhe dëmi nuk e rëse në të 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 dhe që duan në pjesën e rezistencës. Nga ana tjetër, do thosha që mënyra se si është konceptuar në përgjithësi marrëdhënia biznes e qeveri, natyrshëm t'i themi asaj fillimit, duke rritur kostot të ndusit para pyetur, duke mos i adresuar problemet që ai i ka paraqitur ndër vite, dhe duke ndryshuar shpeshherë politikat edhe regulatore, pasi nuk kemi të bëjmë vetëm thjesht me pjesën e taksave, duke kemi të bëjmë edhe pjesën e ligjit i urbanistikës i cili ka patur goxha kontestimi pavarësisht se konsiderohet ligj i mirë. Të gjitha këto kosto, të gjithë kjo marrëdhënie reflektohet pikërisht në këtë lloj çasti që del te produkti final dhe natyrisht që nuk respektohen edhe kriteret teknike. Kjo nuk është diçka që mund t'ja veshë një ndërtuesi apo dy, por më së shumti është në ato lloj zonash ku dhe kontrolli është më i dobët, pra Tirana mund të ketë kontroll pak më të madh, por përgjithsisht jemi në kushtet që ligji nuk zbatohet. Pra çfarë do zbatohet ligjin e nuk do diskutonim fare në pjesë të mirë të problemeve që paraqiten aty në studio dhe në gjithë në bivisionet tjera. Ligji zbatohet, thonë ndërtuesit.